Përshëndetje shikues të nderuar, me emisionin Provita i cili po realizohet në teren, më saktë në Spitalin Klinik të Tetovës, në repartin për smundjet e syve. Do futemi brenda këtu nga se kemi dëgjuar se kanë filluar, domethënë oftalmologët, kirurgët e këtij spitali me ndërhyrjet kirurgjike më të rënda ose operacionet më të rënda të syve, por për çfarë konkretisht bëhet fjalë, do të shohim brenda, do të presim para sallës së operacionit, të takojmë doktor Nadin, doktor Iljazin, doktor Stefanovicin e kështu me radhë dhe do të mësojmë se për çfarë intervenime kirurgjike të syve bëhet fjalë, pra qëndroni me ne dhe do të keni çfarë të mësoni. Po pra shikues të nderuar, më në fund edhe banorët e rrethit të Tetovës do të kenë mundësi në Spitalin Klinik të Tetovës të nënshtrohen ndërhyrjeve kirurgjike në fushën e oftalmologjisë, më saktë bëhet fjalë për kirurgjinë vitreoretinale, për të cilën më tepër do të na flet vetë doktor Nadir Rustemi, i cili është kirurg oftalmolog dhe i edukuar kohë më parë më për këto ndërhyrje kirurgjike, madje edhe i ka realizuar operacionet e para në bashkëpunim me doktor Stefanovicin nga Serbia. Doktor Nadi, fillimisht një nga mjekët më të zëshëm, oftalmologët më të zëshëm që kërkonit që të filloni me këtë ndërhyrje kirurgjike në Spitalin Klinik të Tetovës, ishit konkretisht ju. Pra, çfarë do të thotë kjo për fillim të emisionit Provita për ju personalisht si një kirurg oftalmolog që filluat të realizoni këto ndërhyrje kirurgjike në fushën e oftalmologjisë, të cilat vetëm në klinikën universitare të Shkupit nëse nuk gaboj realizohen. Faleminderit. Atëherë ishte një përpjekje madhe 4 vjeçare për këtë lloj operacionesh. Ishte një përpjekje madhe e imja dhe e drejtorit i cili e shfrizoi rastin ta përshëndes se duhet një përpjekje shumë e madhe për të realizuar këtë operacion. Kjo është një ndër operacionet më të vështira në lëmin e oftalmologjisë, si të se këtë edhe ju, kjo realizohet në klinikën e Shkupit, tash edhe për herë të parë edhe në Tetovë. Këto operacione janë jashtëzakonisht të vështira dhe ne kemi një numër të madh të pacientëve të cilët një kohë të gjatë presin për këto lloj operacione, që nuk është mirë të presin për shkak se mund të vijë deri te dëmtime shumë të mëdha dhe humbje të pamrit. Konkretisht për çfarë problemi shëndetësor bëhet të fjalë ose thënë më ndryshe çfarë operacioni është doktor, nga se megjithatë kemi të bëjmë me një fushë të oftalmologjisë me ndërhyrjet kirurgjike në sytë apo jo? Janë operacione të cilët zgjatin mbi 2-3 orë operacioni, zakonisht te pacientët të cilët janë me smundje të sheqerit që kanë gjakderdhje të mbrenshme të syrit, por kjo realizohet edhe te pacientët të cilët kanë lëndime të rënda me trupat hujë në sy. Domethënë dhe si komplikacion i operacioneve të kataraktës, kur komplikohen këto operacione mund të realizohen me anë të operacioneve të vitrektomisë. Konkretisht sa operacione i bëhet gjatë kësaj jave, edhe pse më merr mendja që ky emision kur do të emitohet do jetë domethënë një periudhë pak më e gjatë, atë zëm domethënë pas 2 javëve do të emitohet edhe në këtë kontekst sa persona i operua tani për tani? Deri tani kemi bërë 5 pacient të operuar nga ky lloj operacioni, me ndihmën e profesorit i cili gjithmonë kanë qenë në anën tonë për të na ndihmuar dhe kemi një marrëveshje që do të vazhdojë, domethënë nuk do të jetë vetëm për një kohë të shkurtë, për një kohë të gjatë, se nuk do të thotë se për një kohë të shkurtë mësohet ky lloj operacioni, se është një ndër operacionet më të vështira dhe mendoj që për një kohë të gjatë do të kemi nevojë për ndihmën e profesorit. Gjatë intervenimit këto ditë të cilat i realizuat i bët mënyrë vetanake, apo profesori ka realizuar këto intervenime, ju di keni ndjekur ose keni filluar ju, por me mbikëqyrjen e tij? Do më thonë, kanë qenë një trajnim i vazhdueshëm, kam qenë disa herë te profesori në Beograd, do më thonë, ne jemi të trajnuar, operacionet e para i filloj profesori, do më thonë, ditën e parë ka operuar profesori, ndërsa ditën e dytë kam filluar unë deri në gjysmën e operacionit, pas ta ka fillu profesori, ndërsa sot gjithë operacionin e kam baru unë vetë. Profesori është një knaqet nga në jonë, po duhet ka për të realizuar edhe më operacionin më të fështira. Për afërsisht, kur mendoni se do të filloni konkretisht edhe pa mbikëqyrjen e profesorit të intervenoni këto ndërhyrje kirurgjike, por me thekë zveçan, doktor, si do i bindni pacientët ose qytetarët e kësaj rrethine që të vinë, t'ju besojnë dhe t'i nënshtrojnë këtyre operacioneve këtu në Spitalin Klinik të Tetovës e jo në Shkup? Atëherë një pjesë të operacioneve në drejtë javën tjetër do vazhdojmë ne të realizojmë vetë,
Ndërsa pjesën e operacionit janë më të vështira, do të ketë nevojë edhe kur do të kemi nevojë, do të thirrim edhe një herë profesorin të vinë në ndihmë të ne. Pacientët të cilët janë realizuar këto ditë nuk kanë qenë vetëm nga anët e tovës, kemi pas edhe nga shtipi, nga djevdjelia, kriva pallanka, domethënë krejt pacientët mund të vinë edhe nga gjithë vistat e Maqedonisë, nuk është vetëm në pacientët e tovës, duke pas parasysh që është një lëmi shumë e rëndë dhe realizimi i kësaj operacionit bëhet vetëm në klinikën e Shkupit, ndërsa ne jemi klinika e ditë e cilë realizojmë këtë operacion. Si e bëtë për zgjedhjen e pacienteve, ose kush krejt mund të inështohet këtyre ndërhyrjeve kirurgjike? Para prakisht ne bëjmë kontrolin e pacientve në të detajuar, pastaj ne vendosim bashkë me profesorin, në më thonë vendosim cilët pacient janë për operacion dhe mund të realizohet kë operacion me sukses. A ka të bëjë edhe mosha këtu? Pa dyshim që ka të bëjë mosha, ke pacientet të cilët janë me shqetjerë, ka shumë rëndësi, dhe më thonë, sa vjetë janë të smurët me shqetjerë, si është i realizuan, sa janë ato të përkushtuar që shqetjerit jetë në nivelin e duhur, edhe kështu më rrathë. Atëherë, ju lutem, doktor, me gjithat nga tregoni se cilat janë shenjat konkrete, të cilat nga bëjnë me dije se është edhe mështë dëshme ti nështrojme këtyre operacioneve, nga se shpesher e dim se si perdja, katarakta, diabeti e bëjnë të vetën, dhe se ndoshta shumë kush edhe shumë rënde ka të vendosë ti nështrojt këtyre ndërhyrjeve kirurgjike, nga se mendojnë se mund të bëhet edhe më keqë. Atëherë pacientët të cilët janë me shqetjerë, ato e shohin se vinë një moment kur ato nuk mund të shohin edhe shohin shumë më turbullt, dhe ajo vjen, do më thonë, do të vijë një vizitë të oftalmologë për të realizuar ne dhe për të vendosë cila lojë diagnozë është. Nëse pacientët tjerë janë, thotë, në humbe të me një hershme të pamrit, thotë, vetë pacientit të rgonë që vjen një humbje me një hershme të pamrit, edhe ne bëjmë realizimin e kontrol të detajuar me echo dhe besken, edhe pastaj vendosim për lojët operacionit. Do me thënë, nuk është një operacion klasik si është katarakta që se cila smundje realizohet një të mënyrë se që është katarakta, to janë disa lojët operacionit të vitrektomisë, ku se cila është ndryshë nga tjetra. Rego, doktor, ekipi duhet jetë apo jo i kombinuar nga kirurgu, anesteziologu, kush krejt tjetër? Pa tjetër, gjitha të operacioni realizohen me anesteziolog, dhe më thonë, pandimin anesteziologe nuk mund të realizohen, duke pas parasysh se këto operacioni zjatin 2 orë dhe 3 orë, mos edhe më shumë. Rego, ku është këtu roli i kolegve të juaj të klinikës universitare të oftalmologjisë? Pa dyshim ne kemi përkrahjen e tyre apo? Pa dyshim ne kemi një marrëveshje, domethënë një përkrahje të duhur nga klinika Shkumbit, kemi mendoj kemi personel nëse kemi nevojë marrëm nga klinika dhe kemi bashkëpunim të mirë. Në rregull, doktor, eventualisht nëse ndodhen ndonjë komplikime, si e keni paraparë që ti korrigjoni ose të ndryshëti zgjidhni këto probleme. Ne jemi në komunikim të... Nëse me gjitha atë operacioni është operacion. Operacion. Ne jemi në koordinim të vazhdueshëm me profesorit, për çdo detaj ne njoftojmë profesorin për çdo lloj operacioni të cilin ne kryejmë, në qoftë se mendojmë që ai duhet të vijë profesori dhe ajo është i gatshëm të vijë çdo ditë. Po, në rregull, unë ju dëshiroj suksese. Por me gjitha do ju pyse dhe njerë, kur me ndoni se mundeni me këmgullje, dhe me thënë të filloni vetë, pa pritur ose rast urgent, për shemull, kur do ju me ndoni se jenit gatshëm, të merni një pacient i cili ka lënduar synin, pa ndihmën e një profesori. Ajo është pak e vështirë për të thënë, unë ato do të thëj mentori im profesori, besoj që i ma detalisht do të regoj se kur mund të jemi ne të gatshëm që të realizojmë. Pa mërësisht asaj, unë disa lojt operacioneve, mendoj, duke pas parasysh që profesori vetëm ka sugjeruar që mund të realizojmë bashkë, në një pjesë të pacientëve të cilët i kontrolluam mbi 40 pacient, një pjesë e kemi bërë që të realizohen tash mendimin e profesorit, ndërsa një pjesë tjetër do të fillojmë vetë të realizojmë këtë operacion. Pjesën tjetër i ngjel profesorit të thotë fjalën e vet. Mos ta anashkalojmë edhe faktin se domethën përveç këtyre risive në sektorin ose repartin e oftalmologjisë në këtë spital klinik, ju tashmë jeni kirurg i cili apo jo keni operuar me mos të me qindra, po ju të... Me miri, po, operacionet e kataraktës. Por, kjo është diçka më ndryshe. Kjo është diçka më ndryshe. Suksese, doktor, shpresoj se do jeni këtu për të gjithë ata që ka nevojë. Dhe pse të mos të jemi doja leconi gjithë banorëve të kësaj ane që të intervenon këtu e jo të kërkojnë të ndihmë mjekësore në Shkupë. Faleminderit e juve. Ndërkohë që ne shikues të nderuar, vazhdojmë edhe me një intervistë të shkurtër me pjesën e pandashme të dhe gjatë këtyre ndërhyrjeve kirurgjike e kushtjetër nëse jo anesteziolog.
Doktor Esati, jeni anesteziolog dhe pali jeni juaj, as doktor Nadi, po as një kirurg tjetër pa marë parashysh në cilën fushë të shëndetësisë nuk mund të hynë sallë të operacionit. Disa fjalë rreth ndërhyrjeve kirurgjike në fushën oftalmologjisë, të cilat konsiderohen si risi këtu në spitalin klinik të Tetovës, po madje pse të mos themi edhe mbar Maqedoninë, nga se vetëm në klinikën universitare të oftalmologjisë bëhen këto intervenime. Anesteziologu ka obligim dhe të drejtat e vetë gjatë një ekipe kirurgjikale. Obligimi anesteziologut është të kujdeset për konditat, shenjat e jetës, të cilët janë frimmarja, pulsi, punë e zemrës, shtypje dhe ajo që se, diko, se këm ditë gjatë kohë edhe unë, edhe faktori 5 është diureza. Çfarë i bie doktor? Urinimi. Urinimi rregull. Të gjithë këta tregojnë anesteziologut deri ku është situata e jetës së pacientit në salën operative. A është më ndryshe të jeni anesteziolog? A është më ndryshe të jeni anesteziolog në një sallë operacioni ku ndërhyrjet kirurgjike bëhen në fushën e oftalmologjisë? Ose të më ndryshe, a ka ndonjë dallim se çfarë lloj operacioni bëni? Edhe në bazë të operacionit ju edhe vendosni apo jo? Nuk është një lloj. Do të ishte shumë më arsyeshme edhe më logjikshme që një anesteziolog gjithmonë të ketë atë branshën e vetë. Mirë për përshkaci objektive që do të thotë që ne nuk kemi kuadër, edhe ne jemi prej majës të gishtave deri në kokë, ja për anestezion. Në regullë, atëherë na sharoni do me thënë cilat raste oftalmologët ose kirurgët nuk i jepni leje që të operoj në një pacient. Në qoftë janë rastet elektive, ja këtot rasti e ndiri diku elektive, dhe me thënë të zgjedhura, edhe ne tani bajmë vlerësimin e përgjithshëm që ndetit pacientit, që operatori kirurgu të mbaroj operacionin me sukses. Po mbaroj operacionin me sukses, atër që jetë se anestezioni ka qenë nivel. Po që se nuk mbaroj, ma vonë kuptohet se faj ka qenë anesteziologjisë. Për të qenë kjo, për të mbrojt vetën para ligjit, duhet të dim të gjithë parametret. Ato që i numrova, pas të edhe laboratorin, përbërjen fizike, psikofizike edhe kret. Në salt operacionit, kur operohen në sytë, pse të mos themi edhe kështu, në gjuhën më të thjesht, më të kapur për popullin, jeni ju gjithë një aty, keni anestezion lokal dhe total. Në këto operacionet e fundit që po i bëhen në spitalin klinik të Tetovës, do me thënë me problemet më serioze, me gjakderdhjet të mbrëmshme të syrit, apo ashtu si që thanë mjekët më herët që theksuan, si funksionon kjo, me qëfar arë loj anestezioni? Anesteziologu, thash në filim bën kushtet, që do të thot e mba jetën e pacientit pas një futje mbil natyrore që qëtë zotë. Ne marëm pjesë edhe në operacionit që ju thatë me karakter lokal, me qëllim të japëm një mbështetje morale operatorit se ndodhë ndë një reakcion alergjik, anafilaktik, që mund të qojë në një situatë shumë më të keqe, edhe ne jemi aty. Rrimë bashkë shpinës, a i punon edhe shumë rralë, unë s'ka masë ndë një gjantë të tjilë. Ka masë bleta i ka kaqë në qytetë, më kanë këthuj se në kam shpëtu, këta kanë operuve dhe s'ka ndodhë asë gjantë. Mirë po, organizativisht, moralisht, duhet të jemi prezent. Po, e këto operacionet e fundit po i bëni me anestezion lokale, po total? Këto janë anestezionet përgjithshme, ashtu është natyre operacionit. Unë jam i privilegjum dhe mburem nga jo se jam kuadër i asaj shteti që profesor Stefanović i vinë konkretisht i Serbisë, këm kryu specializimin në Akademinë Medicinale Ushtarake, pra ndej vetë vullnetarisht këm kërku të vinë edhe du 3-24 orë në brenda 7 ditëve të punoj me këtë ekip që jam. Ndërko që të japim disa minuta për të shprejur edhe një specializant, i cili gjithashtu është pjesë e ekipi i cili Covid fundit, ose këto ditë kur edhe ne qëndruam në spitalin klinik të Tetovës, është pjesë e intervenimeve kirurgjikale në fushën e oftalmologjisë, të cilat konsiderohen si metoda të operacionit më të sofistikuarat. Shumim se çfarë do të thotë kjo për një specializant. Doktor, jeni në fund të specializimit në fushën e oftalmologjisë dhe jeni pjesë e këti ekipi që po i kryen këto operacionit të ndërlikuara, lirish mund të them. Si e këshit përshkruar ju këtë loj edukimi dhe qëfar do të të kjo për ju?
Po, fillimisht faleminderit për juve për vizitën që ne keni bërë, duke ju falendëruar doktor Nadit, i cili ka duart e harta, me operacionet e veta që i kam mbi 5000 në operacionet e kataraktës, i arriti qëllimit, në që tash këtë javë, dhe me thënë ishte java e kirurgjisë vitrore retinale në Tetov, në mbikëqyrjen e profesorit Stefanović prej Beogradit. Është një nder i madh për mua, si specializant i vitit fundi që të marrë pjesë në këtë lloj të operacioneve, si cili sun e bën këtë. Jemi klinika e dytë tash në Maqedoni që ofrojmë pacientëve tanë operacione të kirurgjisë vitrore retinale. Është një nder operacionet më të rënda, por me ndihmën e profesor Stefanovićit dhe me këmbgulshmërinë e doktor Nadit, ne arritëm që t'i bëjmë këtë lloj operacione. Filluat edhe ju thjesht të merrni pjesë apo jeni vetëm duke shikuar? Unë jam në fazën, domethënë, duke ndjekur këtë, po duke e ditur se doktor Nadi çka mendon dhe si punon, atëherë padyshim që ne do jemi aty. Po, edhe ju do jeni këtu. Patjetër, patjetër. Diçka tjetër në adresë të shikuesve të provitës të ndalë? Po, për shikuesit veç mund të them që do të jenë dorë të sigurta që tash ato, do të kenë ku të orientohen për këtë lloj të operacioneve. Kur gjë më tepër, do jemi këtu të gatshëm për të gjithë pacientë. Ndërkohë ne jemi këtu, domethënë shikues të nderuar, do të shpërmbulemi në zyret ose në hapësirat e tjera për të marrë intervistën e radhës, më konkretisht nga profesor doktor Stefanović dhe doktor Ilazi, i cili gjithashtu qindet dhe është pjesë e këtij ekipi derisa të përfundojnë ky edukim. Pra qëndroni me ne për të parë se çfarë do thonë mjekët e tjerë. Dhe si që lajmëruam shikues të nderuar, vijon intervista me profesor Stefanović, i cili është duke mbikëqyrur dhe edukuar ekipin e kirurgëve të oftalmologjisë këtu në Spitalin Klinik të Tetovës. Doktor Stefanović, fillimisht ju uroj suksese dhe do doja të na thoni se si ndiheni ju në mesin e këtyre kirurgëve, kolegëve të juaj, të cilët kanë fjalë miradije për ju. Prvo, ovo nije moj prvi put. Ovde u ovoj bolnici. Qëndrimi im i parë këtu në Republikën e Maqedonisë, para 3-4 viteve, unë për herë pare kum edukuar doktor Nadin në operimin e kataraktës. I evo sada, kad je on već posto izuzetan. Dhe ja tash, kura i është më ndesh një kirurg i Mirfield, i fakokirurgjisë të kataraktës, erdhë koha që në bastë të dëshirës të ti që fillojmë edhe edukimin për kirurgjive vetëroretinale. Radi se o najtežoj očnoj... Bërë fjarë për një operacion dukshëm më të rëndë në kirurgjin e oftalmologjisë, bërë fjarë për operimin e trupit qelqor dhe të retinës, operacion i cilës gjatë 2-3 orë. Pitali ste me kako se osjećam? Më pyet të cimë djemë tu, djemë shkërqyshëm. Di punë janë të bashkuar në këtë nëmë. Përvo, doktor Nadi... Fillimisht, doktor Nadi është një kirurg i talentuar dhe është kënaqësi që të bësh edukimin e ti. Drugo, uslovi... E dyta është që kushtet dhe mundësit që mbetojnë në këtë klinik që janë ofruar për këtë lloj të intervenimit janë ndër më të mirët në Evropë. Ti aparati koji su ovde prvo kupljeni, su vrh. Këtë mund të vërdetojmë në bas të aparaturës, të klinika e Tetovës e ka aparaturën më të mirë, më bashkohore të këti loj, mirë për nuk bëhet fjalë vetëm për aparaturën, sa bëhet fjalë edhe për materialin hargjus. Materiali hargjus i cili është për një përdorim, dhe klinika e Tetovës e ka siguruar të gjithë këtë material, dhe se kam operuar edhe në shumë vendet të tjera të Evropës, po edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe atje janë këto kushte dhe prandaj për një intervenim të tillë kirurgjik është i nevojshme si aparatura moderne, po ashtu edhe materiali harxhues që është për një përdorim. Ja se nadam da već u nedelju, kada ja budem napuštao Tetovo, da će doktor Nadi moći da radi naj... Unë mendoj se me një herë që nga dita e dielë, kur të uftoj për në Beograd, doktor Nadi dhe tjeti i gatshëm për disa llojet më të lehta të këtyre intervenimeve kirurgjike, mirë po gjithashtu unë do të jem gjithmonë pranë dhe si pas nevojës do të vi që të operojmë bashkarisht 3-4 apo edhe më të për intervenime kirurgjike të tjera. Mene divne iskustva vezuju i za učenje doktora. Në mendimet e mira, që, si për klinikën universitare të Sive në Shkup, ku kam kolegë dhe miqë të mirë të cilët i kam edukuar, Sada mi je posao ovde da... Tash është puna ime që këtu të vazhdoj me edukimin e doktor Nadit, mi për nuk është kjo vetë një punë, po është edhe një knaqësi për mua.
Ova operacija se radi u 5 slučajeva. Različito. Kilo i intervenimit krijet në 5 raste të randa. Një repetirëve është ablacion i retinës, që para qenë një, rast, një moment urgent në oftalmologi dhe pacientët të tjilë duhet me njëherë të bëhet intervenim kirurgjik. Drugo su povred. Rasti i dytë është të dëndimet ku me prezencë të trupit të huaj intrabulba, dhe rastet e cilat janë kanë nevoj për intervenim urgent dhe të pa vënushëm të këti loj të kirurgjisë vitro-retinale. Ali najveći broj ovih operacija? Rasti i tretë edhe njëmri më i madhi pacientëve është rastet e smundjes së diabetit, që i dëmton, si, dëmton të pamurin në sirë dhe pacientët të tjilë vinë edhe vonë në intervenim kirurgjik dhe ne mundohemi që në mendimin e këti loj të intervenimit kirurgjik të ju këthejmë të pamurin si që kemi bërë dhe me di rastet e tila këta ditë në këtë klinikë. Nažalost, tih pacijenata je... Numri i këtire pacijente duhet më i vogël, të jetë shumë më i vogël të mos ekzistojnë fare, por fatkeqësia që ndronë në atë se të këta pacient nuk është bërë laseri, është bërë shumë pak ose nuk është bërë asë pak. Moj apel? Apeli im ndaj të gjithë pacientëve të cilët bëhen nga diabeti me insulin varë, është që ato të vizitojnë mjekun e tyre, që mjekët me njëherë ti ullëzojnë tek qendrët të ku bëhet laserimi i retinës me qëllim që të mos vite më rënda po humbja të pamë. Kod svaki... Fatkesish kemi të bëjmë me rastet të rënda të intervenimeve kirurgjike, ku ka rastet të tila ku edhe ne japim maksimumin, ku mund të jemi edhe të knaqen nga rjedhoja e intervenimit kirurgjik, por pacienti përsëri të mos ketë të pamë. Këti edukimi ju bashkangjit edhe doktori Ilias Ismaili, kirurg oftalmolog, i cili punon dhe funksionon në klinikën universitare të Shkupit, po ja që tani këto ditë derisa doktor profesor Stefanovic edukon doktor Nadin dhe ekipin tjetër, apo jo të spitalit klinik të Tetovës, këtu hasëm edhe tek doktor Ilias. Doktor Ilias, cili është ajo qëfar do të këshi dashur të ndani me shikuesit e provitës, sa i përket edukimit dhe fillimit të këtyre operacioneve këtu në spitalin klinik të Tetovës. Po, ja që një përshëndetje gjithë juve dhe gjithë shikuesit e provitës, emisionit që gjithmonë ka treguar risit e novitetet në shëndetësi, po posaçërisht edhe neve të oftalmologjisë gjithmonë në klinikën djegur. Kjo është një vazhdim i të gjitha edukimeve dhe avancimit të oftalmologjisë që ka filluar shumë më herët. Kjo filloi dikon 2011 me marrjen e aparaturës së re, aparaturave më bashkohore, të cilat edhe sot janë ndër më të mirat në region, po të them edhe në nivel botëror, që atëherë ne kishim një plan, se atëherë isha kryeqësia si klinikës universitare të Sivës Shkup, plani jonë ishte që llojet e intervenimeve kirurgjike të shpërndahen në të gjitha qendrat e institucionit shtetërore të Republikës Maqedonisë ku ka mundësi për ata. Një ndër ato qendra që u ndanë kësilloj aparate si që janë në Tetovë, është edhe Shtipja dhe Tetovë. Dhe gjithmonë kemi pasu ndërmend që përpos se filloj edukimin për operacionet e lehta dhe diagnostikimet në bazë të aparaturave të reja të cilët u shpëndajtë në Tetovë, Shtip, Gostivarka, Kumanovë dhe në gjithë qendrat të tjera shtetërore, ne dëshironim që një pjesë të barës të këtire operacioneve të rënda kirurgjike, të cilët bëhen në klinikën universitare të Syve Shkup me sukses të madh, tentuam që të shpërndahen një pjesë e kësaj bare edhe në përqendra të cilët kanë mundësi të bëhen të rikloj intervenimeve. Ti qendra që mund të bëhen, qendra shtetërore është të Tetovë dhe Shtipi, dhe ishte një gëzim i madh për mua kur dëgjova se profesor Ivan Stefanovic, një profesor, një koleg, një njeri që gjithmonë kanë qenë i gatshëm për avancimin oftalmologjisë në Republikën e Maqedonisë, vjen të bën edukimin për këtë lloj intervenimi kirurgjik në Tetovë dhe duke pasur parasysh se një kirurg gjithmonë nuk mund t'i krijë vetë këto lloj operacione, e pata dëshirë që edhe unë të jem pjesë e këtij ekipi të fillimit të edukimit për këtë lloj intervenimi kirurgjik në Tetovë. Kështu që drejtori i klinikës universitare më dha leje të jem edhe unë pjesë e këtij ekipi dhe do të shohim në të ardhmen si do të vazhdojë. Besoj që Tetova si që treguar me edukimin për kataraktët, besoj që edhe kjo intervenimi do të pranohet apo do të mësohet shumë mirë nga doktor Nadi, tash të mos vlerësoj edhe vetë, edhe unë do të jem një pjesë e mesës në ta,
po pse jo dhe mjekët e ri të cilët do të vinë edhe do të janë të punuar në këtë klinikë të mos jenë pjesë e ekipës që të bartin këtë lloj intervenimi që në të ardhmen bëhet edhe ala më mirë dhe më me sukses. Doktor, mendoni se kemi shumë pacientë ose shumë qytetarë me këtë problem? Po, tash ditën e parë që filloi ky projekt, më thënë, në ditën e dielën këtu kontrolluam mbi 40 pacientë. Prej të cilëve u ndan diku 12 pacientë janë për intervenime kirurgjike. Fatkeqësia më e madhe është se të një pjesë e madhe e tyre pacientëve të cilët duan nga smundja e diabetit i u hasën pa asnjë lloj trajtimi deri më sot. Domethënë është një lloj intervenimi që në qoftë se të këta të sëmohë, bëhet kontrola më herët, diagnostikimi më i hershëm, trajtimi me laser, ku sot lirish mund të temë se 5 qendra në Macedoni kanë qendra shtetërore, spitale shtetërore kanë laser të cilët mund të trajtohen të lloj të sëmohëve, dhe më thëmë po pacientët nuk do të vinin në këtë gjendje të ranë për intervenimi kirurgjik, se intervenimi kirurgjik është faza e fundit të shpëtojmë atë që ka mbetur nga e pamë. Në qoftë se laserimi bëhet me kohë, në qoftë se diagnostikimi bëhet me kohë, në qoftë se dhënja e anti-VEGF terapisë apo dhënja e vastinit edhe sot preparateve tjera të cilët janë për këtë mjekim, bëhen me kohë, pacientët të tillë një kohë shumë më të gjatë ta kenë të pamurit të shëndosh, domethënë nuk do të vinë deri në këtë intervenimin natyral kirurgjik. Eventualisht, a do të thotë se çdo ndërhyrje kirurgjike mund të shërojë ose mund të zhduk këtë problem? Nga se shpesher gjatë intervistave të tjera me kolegët e juaj, disi ashtu e kuptova se kthehet shikimja, do të thotë kjo edhe çdo shikim të humbur e ktheni, apo çfarë i bie më sakt, doktor? E keqja e madhe, si që thashe edhe më parë, se kemi të bëjmë me pacientët të cilët janë shumë të lënë mazdore, dhe vinë në fazat terminale të kësaj smundje. Vinë pacientë kur më nuk shofin në asë për nevojët e veta personal, dhe më thonë një shikim që mund të tjetë vetëm me preceptimin e dritës, edhe atë jo pozicionet, ose preceptimin e dritës e pozicionet nga i vjen drita. Ma e keqja se shpesherë të dy siti kanë të prekur. Interekilo intervenimi kirurgjik në rastet ku nuk është e dëmtuar qendrat e pamurit, ku nuk është e dëmtuar shumë retina, mante të tire loj intervenimi kthehet në mas të madhe kthehet të pamurit, ose në të rastet më të nëndë, spaku kthehet një mundësi e kryerjes nevojave të veta personale, si ato personat të jenë të aftë për ato nevojat më të thjeshta. Nga shkaku se thash, ne kemi mbi 5 qendra në Republikën e Maqedonisë të cilët janë të furnizuar me aparaturë moderne për diagnostikim dhe për trajtim laserik të këtyre smundjeve të retinës. Sa punojnë? Nuk e di, mirë po thash, mbi 40 pacientë, ku ke gati se një pacient nuk e gjetëm se në të ishte bërë intervenim laserik. Dhe kjo është problemi kryesor, kjo është një problem... A pëse ndodhë kjo? Nuk janë të informuar mirë, kanë frikë, se mos po bëhet më keq, apo cili është mendimi juaj, doktor? Po mendimi ju është në të armen, bile edhe disa herë më herët e kumë alarmu këtë gjendje, se tash ka shumë qendra që kanë të aparaturë, ka mjekë të cilët janë të edukuar për diagnostikim, mirë po mungon dëshira e edukimit të generatave të cilët vim pas. Kemi një mbretron ende ajo që shumica e profesorëve, shumica e njerëzve të cilët i din, i bëjmë tre intervenime laserike apo kirurgjike, nuk dëshirojnë të përcjellim atë. Dhe për atë arsye edhe një të rritë, dhe më pra janë një numër shumë i vogël janë të edukuar për këtë trajtim. Ne organizuam si klinikë universitare, tam për periudën të kërë u diqin ja, organizuam edukim për të tomën, këndu ka pas mjeki cili ka qeni caktuar gati 2 vite ka ertë përësereshën nga të shkupi për ta edukuar për këtë loj të intervenimit me laser, një kësisht organizuam edukim në shtip, organizuam edukim në ohër, organizuam edukim në qendrën të shtatori, mirë po sa janë të ato të pregaditur për të vazhduar, është ata të thejnë, por më e mira dhe më njerëzore dhe më shëndetësore dhe të ishte që të gjithë mjekë, i din mjekë të tamë pacientët e vetë të cilët i kanë me smundje diabetit, që është njëra nga shkaktarët më të mëdhejt të tire dëmtimeve, që të kërkojnë nga to spaku, 3-6 muaj të bëjnë një kontrol specialistike të oftalmologu,
dhe oftalmologët të qendrave lokale të bëjnë diagnostikimin të atyre pacientëve që kanë nevojë për intervenim laserik, ose në qoftë se nuk mund të bëjnë ato intervenime, ti drejtojnë drejt qendrave ku ka mundësi që të bëjnë ato. Se tash, kjo është masa preventive që ne parandalojmë që smundja të vazhdojnë. Dhe në cilën mosh mund të operojnë? Ska kufi moshë. Në qoftë se një pacient edhe 100 vjeçar, në qoftë se i lejon kushtet të tjera shëndetësore, internistike, shëndetësore, edhe mund të bëhet intervenimi kirurgjik. Po ashtu, si lloj intervenime kirurgjike vitreoretinale krijen edhe të fëmijët të posalindur, domethënë të janë intervenime, nuk është rëndësia e moshës në të cilën bëhet, sa ka rëndësi koha e zbulimit dhe koha e diagnostikimit saktë dhe koha e trajtimit. A është trajtuar si duhet, qoftë me mjete kundër anti-VEGF ose me laser, atëherë do të kemi edhe një suksesi të tjerë shumë. Doktor Iljazi, faleminderit që ndatë kohë dhe që ishit pjesë e këtij emisioni. Faleminderit edhe ju. Kaq pra shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision me mysafir dhe temë tjetër, shifemi të hënën e ardhshme, deri atëherë mirëmbëjtje.